ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kryeministri Kurti sot në Bruksel nuk ka takim me Vučićin, por takohet ndaras me liderët evropian. FSK-ja e gatshme për sulme të mundshme, partnerët ndërkombëtar mbështesin ushtrinë. RTK vendos sonte në skenë edicionin e parë të festivalit të këngës. Moti sot me diell dhe vranësira të shpërndara, temperatura më e lartë 22 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, për shëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim jam unë Vera Pelaj, operator në transmitim Zeqir Krosa, redaktore e edicionit Rezarta Zekaj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po qëndrojnë sot në Bruksel për të takuar me liderët e vendeve kryesore të Bashkimit Evropian dhe me përfaqësuesit e lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë thënë se varësisht nga diskutimet që do të kenë me liderët e vendeve kryesore të BE-s, mund të ndodhë që të ketë takim të përbashkët. Pra, ata thonë se një takim i tillë nuk është planifikuar, por as nuk mund të përjashtohet. Së pari, liderët e tri shteteve do të kenë takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, duke filluar nga ora 14, e më pas në të njëjtin format edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Edhe qeveria e Kosovës ka njoftuar se në Bruksel nuk ka takim të planifikuar të nivelit të lartë ndërmjet Kosovës e Serbisë, por takime të ndara mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me liderët evropian. Qeveria ka njoftuar se Kurti është shprehur i gatshëm të përfshihet në diskutime përmbajtësore me kushtin që ato të jenë në linjë me parimin e gjithëpërfshirjes. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se sulmi terrorist më 24 shtator në banjës të Zveçanit ishte akti agresionit të Serbisë ndaj Kosovës që kishte synim aneksimin e Veriut. Në ditën e dytë të vizitës së saj në Ajova të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Osmani tha se Kosova është rezultati dhe historia më e madhe e suksesit të politikës së jashtme amerikane. Albana Bajrami. Në ditën e dytë të vizitës së saj në Ajova të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani mbajti një ligjerat para studentëve të Universitetit të Drake. Ajo para tyre akuzoi Serbinë se po dëshiron të nxisë luftë në rajon. Osmani tha se sulmi terrorist më 24 shtator në banjës të Zveçanit ishte akti i agresionit të Serbisë ndaj Kosovës që kishte synim aneksimin e Veriut. Ndër të tjera ajo theksoi se Kosova është rezultati dhe historia më e madhe suksesit të politikës së jashtme amerikane. Ne asnjëherë nuk i kemi karakterizuar këto si tensione mes Kosovës dhe Serbisë, sepse nuk po sulmojmë askënd. Ne jemi në shtëpinë tonë dhe po sulmohemi. Ajo që ndodhi me 24 shtator ishte kulmi i një akti të rënd agresioni që Serbia po i bënte popullit të Kosovës brenda territorit tonë dhe atë ditë ishte një numër i grupeve terroriste që hynë në Kosovë me numër të madh armësh, me të cilat planifikonin të aneksonin veriun e Kosovës. Policia jon ka vepruar me shumë profesionalizëm dhe ka penguar aktin e agresionit që në minutat e para të tij, tha Osmani. Presidentja Osmani tha se angazhimi më i madh i trupave të NATO-s në Kosovë do të bëjë që mos të lejohen të hyjnë njerëz të armatosur në territorin e vendit. Gjatë qëndrimit në Ajova të SBA-s, Osmani u prit në takim edhe nga kryetari i qytetit Norvalak, Tom Phillips, nga i cili u nderua me qelsin e qytetit dhe yllin e Norvalakit. Ajo pati edhe një bashkëbisedim me kryetaret e qyteteve të binjakzuara me disa nga qytetet e Kosovës, ku u zotuan që marrëdhëniet ndërmjet qyteteve, shkollave dhe bizneseve të Ajovas e të Kosovës do të vazhdojnë të thellohen duke forcuar më tej dhe duke i bërë kështu lidhjet midis popujve tan edhe më të fuqishme. Gjithashtu presidentja Osmani pati takime edhe me diasporën shqiptare atje. Roli i partnerëve në zhvillimin e FSK-s është fundamental, kështu shpreh ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci në konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe partnerët 2023. Partnerët ndërkombëtar shprehën mbështetje për FSK-n teksa një zëri dënuan sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit. Mejrem Tajrukaj. Ministria e Mbrojtjes dhe Forca e Sigurisë së Kosovës sot mbajtën konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe partneret 2023. Partneret ndërkombëtar shprehën mbështetje për FSK-n teksa një zëri dënuan sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci, duke folur për sulmin e Banjsk, tha se sulmet e tilla mund të përsëriten përderisa Serbia kryen stërvitje ushtarake afër kufirit me Kosovën. Sipas tij, për zhvillimin e FSK-s, roli i partnerëve është fundamental. The role of partners in this regard is not just important.
Në këtë kontekst, roli i partnerëve është fundamental. Invazimi i Ukrainës nga Rusia dhe konfliktet e tjera në përbot tregojnë se sa i ndjeshëm është bërë ambienti i sigurisë. Bashkëpunimi dhe ndërveprimi me partner është shumë i rëndësishëm se kur për të ballafaquar me sfida të reja të sigurisë. Komandanti Forcës e Sigurisë e Kosovës, Bashkim Jashari, tha se FSK-ja nuk do të ishte këtu nëse nuk do të kishte mbështetjen nga vendet aliate me trajnime. Ai tha se rasti fundit në Bansk është mesazh i qartë që FSK-ja duhet të jetë gjithmonë e gatshme për sulmet e tilla. Ne jemi në fazën e dytë dhe fokusi im është zhvillimi i kapaciteteve të forcës toksore. Kërkoj nga ju mbështetjen në këtë aspekt, sepse duke u stërvitur dhe arsuar së bashku, ne rrisim nga dëshmërinë e vendeve tona dhe ndërveprshmërinë ndaj kërcënimeve në rritje të sigurisë. Ambasadori Shëbas, Jeffrey Hovenier, siguroi edhe një herë mbështetjen e shtetit e tij për transformimin e FSK-s, teksa bërit e ditur se SBA-t kanë mbështetur FSK-n me 24 milion dollar. SBA-ja është përkushtuar gjithmonë për të mbështetur transformimin e FSK-s. Gjatë viteve të kaluara, qeveria amerikane ka siguruar mbi 24 milion dollar mbështetje për trajnime, pajisje dhe personel për Ministrinë e Mbrojtjes dhe FSK-n. At the Ministry of Defense and the KSF. Edhe ambasadori i Turqisë në Kosovë, Sabri Tunç Anl, tha se edhe Turqia vazhdon mbështetjen e FSK-s, duke përmendur shifrën mbi 14 milion dollar në pajisje ushtarake dhe trajnime. Kuvendi i Kosovës do të mbaj sot seancë të jashtëzakonshme, ku pike vetme e rendit të ditës është debati parlamentar në lidhje me nevojën për ngritjen e koeficientit të pagave. Seanca mbahet me kërkesë të grupit parlamentar të AAK-s, të cilët u kanë bërthirje të gjithë deputetëve ta mbështesin rezolutën për rritjen e pagave, përkatësisht rritjen e koeficientit në minimum 129 euro. E në seancën e paraditës, deputetët e Kuvendit të Kosovës shkarkuan sot bordin e Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale me arsyetimin se kanë shkelur ligjin. Opozita i bëri thirrje qeverisë që të reflektoj për situatën e minatorve përkatësisht të plotësoj kërkesat e grevistëve. Në të kundërtën, PDK paralajmëroi seancë të jashtëzakonshme për çështjen në Trepç. Barda Shkreli. Seanca e Kuvendit të Kosovës, se cila ishte vazhdimi seancës së kaluar, nisi me propozimin e Komisionit Parlamentar për Ekonomi dhe Ndërmarrësi për shkarkimin e bordit të Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale. Kryetari i Komisionit, Armand Muja, ka argumentuar për secilin antar të bordit shkeljet ligjore veç e veç. Ajo çfarë ne kemi konstatuar është që në vazhdimsi janë licencuar kompani të cilat nuk kanë kryer detyrimet nga KPMM-s, janë licencuar kompani të cilat në vitin e njëjtë po ashtu janë proceduar penalisht për shkeljet e ligjit. Në emër të deputetëve të PDK-s, Ferhat Shala tha se bordi i Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale ishte sjell jashtëligjshëm për votim, ndërkohë që në të njëjtën mënyrë po shkarkohet. Mëtej Shala tha se seanca sot me duajt e shërbente për të diskutuar situatën me greven e minatorve. Të gjitha kërkesat e minatorve i mbështesim fuqimisht dhe moralisht, sepse janë kërkesa të legjitime, edhe sindikale, edhe të punës. Prandaj ju bëj ftesë që qeveria të reflektojë sa i përket këtij sektori. LDK tha se procedura për shkarkimin e bordit nuk ishte në rregull, prandaj e bëri të qartë se nuk do të përfshihej në votim. Në emër të AAK-s, Besnik Tahiri ja kujtoi partisë në pushtet që në kohën kur u votua bordi për KPMM-n, u tha se ishin në nivel të lartë të profesionalizmit, kurse sot thuhet se nuk kanë arritur të përmbushin kërkesat e qytetarëve. Nuk duhet me u hin hak këtyre njerëzve, me i akuzu për shkelje dhe me u mundu me i vendos një etiket, po s'paku me dal me tregu që nuk ka qenë përshtatshëm për qeverinë dhe një shumicë e ka të drejtë legjitime me shkarku. Deputetet e opozitës në diskutimet e tyre i kanë bërë thirrje qeverisë që të reflektojë për kërkesat e minatorëve, të cilët tash disa ditë janë në grevë. Deputeti i LDK-s Armand Zemaj pati një thirrje për menaxhmentin e Trepçës. Rune karakterin dhe integritetin personal. Mos u bëni mash e pushtetit, sepse ju pret ky fat. Komunistat nuk i trajtojnë njerëzit ndryshe. I marrin, i shfrytëzojnë, i shtryllin edhe i gjujnë derisa ata krijojnë tjetrin. Ndërkaq Abelard Tahiri nga PDK paralajmëroi seancë të jashtëzakonshme javën e ardhshme nëse qeveria nuk përmbush kërkesat e minatorëve. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio.
sonte nisë zyrtarisht edicioni i parë i festivalit të këngës në Radio Televizionin e Kosovës, i cilësuar si fest më shumë se sa garë, ngjarja do të nisë në RTK duke filluar nga ora 21, ndërkaq para kësaj kohe në tapet të kuq do të priten mysafirët dhe publiku. Organizatorët thonë se gjithçka është gati për të filluar ky festival. Edhe njëherë Albana Bajrami. Festivali këngës në Radio Televizionin e Kosovës do të nisë sonte në orën 21 në sallën e Pallatit të Rinis, ndërsa do të transmetohet live në RTK1, RTK2, Radio Kosova 1, si dhe në web faqen rtklive.com, e cila është e qasshme dhe jashtë kufive të Kosovës. Drejtori i Televizionit të Kosovës, Rilind Gërvalla, tha se kanë punuar shumë për këtë organizim. Ne kemi bërë përgatitjet duhura si ekipi RTK, së bashku me ekipin këtu brenda dhe ata që na kanë ndihmuar nga jashtë. Natyrisht këtu kanë ndihmuar edhe Filharmonia, edhe Radio Televizioni Shqiptar, edhe Radio Televizioni i Malit të Zi, edhe të gjithë bashkë do ta cilim një produkt të jashtëzakonshëm që do të jetë natyrisht fest për tërë Kosovën. Kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini, duke folur rreth organizimit të festivalit të këngës në Radio Televizionin e Kosovës, shpreson që festivali tjetër të ketë fituesin në Eurovision. Gjasat janë të mira që festivali tjetër ta ketë fituesin e festivalit në Eurovision. Kemi punuar shumë në atë drejtim, kemi lobuar shumë, kështu që ta shohim për këtë herë se të mrim të paktën diçka për të rritur në raport me IBU-n. Pas orës 23 pritet të fillojë transmetimi i programit post festivali, i cili vjen për dy netët e para të festivalit dhe ditën e diel në një termin tjetër televiziv si komentim i ngjarjes në form paneli. Gjithashtu festivali këngës do të transmetohet edhe në Radio Televizionin Shqiptar dhe Radio Televizionin e Maqedonisë së Veriut në kanalin 2. Festivali është mbështetur nga Ministria e Kulturës së Kosovës. Banka Qendrore e Kosovës ka njoftuar se vlera e remitencave deri në muajin shtator ka arritur vlerën mbi 1 miliard euro. Sipas BQK-s, kjo paraqet një rritje prej 12% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Sipas raportit, prurjet më të mëdha të remitencave ishin nga institucionet financiare jo bankare me pjesëmarrje prej 57.4%, pasuar nga kanalet e tjera me 24.4% dhe bankat me 18.2%. BQK-ja tregon se 70% e dërgesave të mërgatës vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian në krye me Gjermaninë. Rreth 700 minator të Trepçës në Stantër kanë hyrë në ditën e tretë të grevës, të cilët po kërkojnë realizimin e kërkesave. Nën kryetari sindikatës e minatorëve, Destan Kërleshi, tha për RTK-n se gjendja shëndetësore e minatorëve është rënduar dukshëm dhe se kohë pas kohe po kërkojnë edhe ndihmë mjekësore. Ai theksoi se minatorët janë të vendosur për të vazhduar me grevën deri në realizimin e kërkesave, realizimin e pagave me kohë, dorëheqjen e menaxhmentit, sigurimet shëndetësore, por edhe përmirësimin e kushteve të punës. Sipas tij, deri më tani nuk ka pasur interesim as të menaxhmentit dhe as të qeverisë lidhur me gjendjen e minatorëve. Gjykata e apelit e dhomave të specializuara mban seancën në çështjen ndaj ish-pjestarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës Salih Mustafa. Akt akuza e ngarkon atë për krimet e kryera nga disa anëtarë të UÇK-s kundër personave të ndaluar në kompleksin e ndalimit në fshatin Zllash në rajonin e Gollakut të Kosovës. Akt gjykimi u shpall më 16 dhjetor 2022, ku trupi gjykues e shpalli Mustafën fajtor për krimet e luftës të ndalimit arbitrar, torturës dhe vrasjes së paligjshme dhe e dënoi me 26 vjet burgim. Lajme nga bota. Të paktën 16 persona u vranë dhe dhjetra të tjerë u plagosën të mërkurën në mbrëmje nga të shtëna masive me arë në qytetin Lewiston të shtetit Maine. Mediat amerikane raportojnë se ende nuk dihet numri i sakt i viktimave. Departamenti i policisë në Lewiston identifikoi në rrjetin Facebook një person 40 vjeç që besohet se ka lidhje me të shtënat masive. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë do të mbaj mot pjesërisht i vranët. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 10 dhe 22 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh në programin e parë të Radio Kosovës. Ju faleminderit për vëmendjen.